Të ndërmi që përshëndetje dhe mirë se takohemi sërish në emision e përjafshëm, takimin e përjafshëm këndvështrim. Do të flasim sot për propagandën dhe mekanizmat se si të ruhemi prej saj. Kur propaganda kthehet në mekanizëm për përhapjen e ideologjive të ndryshme, e demagogjive të ndryshme dhe kur kthehet ajo në një mekanizëm për të deformuar të vërtetën dhe për të përhapur natyrshëm pastaj dhe të gënjeshtërtat. Për të folur, un kam ftuar një specialist të marrëdhënieve publike, Brenton Kotori, një mik tashmë i këtij emisioni, i cili çdo po themi deklaratë publike dhe çdo komunikim publik në media apo dhe më gjerë e shef me syn e specialistit. Do të mundohemi të përfitojmë prej tij disa këshilla se si ato që ka dëgjojmë, ti dëgjojmë me sytë e një, ndoshta jo specialisti, por se të dikujt që ka marrë disa këshilla. Brenton, mirë se vini. Mirë se gjeta, sërish, faleminderit. Brenton, nëse bëmi një vëzhgim në shoqërinë tonë, ka emisione pa fund, ka ligjërime publike pa fund, ka thirrje pa fund, marketing gjithashtu që nuk ndalet kur, në syrin tuaj dhe në optikën tuaj, shoqëria shqiptare është një shoqëri e ngarkuar me propagandë apo jemi në kushte normale? Jo, absolutisht është mbi ngarkuar. Gjithë popujt përjetojmë propagandë prej atyre që janë pushtet dhe jo vetëm, edhe nga grupe shoqërore të caktuara që nuk janë pushtet, po që duan të vinë pushtet, si në politikë, si në biznes, si në sferën kulturore, por në Shqipëri një ekspert i huaj dikur, një akademik, ka thënë që është një vend shumë i vogël për të prodhuar kaq shumë komunikim, kaq shumë propagandë, kaq shumë politik të ditës, ka shumë ngjarje. Vend shumë i vogël, popullsia e vogël që prodhon shumë dhe njerëzit sot bombardohen. Kjo prodhon stres përveç ndoshta lajmeve jo të vërteta, çfarë pasojë negative ka një shoqëri e mingarkuar nga propaganda? Po, le të themi shembulli është shumë i thjeshtë. Ajo që ne bëjmë të gjithë sot, që kemi ekranin e telefonit përpara dhe bëjmë gjatë gjithë kohës scroll, nuk na jep kohë që të mendojmë. E njëjta gjë ndodh edhe me këtë rrymë mbi ngarkim komunikimi. Ti nuk ke kohë që të mendosh. E vetmja gjë që ke kohë është të perceptosh dhe të japësh 2.5 sekonda vëmendje. Në politik gjithmonë më shumë mesazhet bëhen edhe më të shkurtra, sepse nuk kërkojnë të nxisin mendimin, kërkojnë vetëm të nxisin një reagim të shpejt apo një emocion, qoftë edhe të pandërgjeshëm. Dhe prandaj dhe komunikimi është shkurtuar kaq shumë, edhe fjalët, ju e dini, në chat ne i shkurtojmë. Edhe emisionet televizive janë bërë gjithmonë më të shkurtra. Prandaj në një farë mënyrë në perëndim diçka më pak në Shqipëri apo në Europë, janë nga ana tjetër janë krijuar podcastet radiofonike ose që hidhen më pas në media sociale ku një bisedë nuk ka limite kohore dhe kërkon që të rikthejnë një farë mënyrë traditën e bisedës. Bisedave të gjata ku e po them mendimi artikulohet në mënyrë të plotë dhe kapet argumenti më tepër sesa thjesht mesazhi. Po, po, me idenë që ulemi për ta kuptuar njëri tjetrin edhe nuk ulemi për të biseduar me njëri tjetrin në aparencë, kur në fakt i flasim një audiencë imagjinare që ne nuk e dim se kush është, po që e amencojmë. Dhe ky është një kundër reagim, po themi, ndaj propagandës mediatike, apo trafiku të lartë të informacionit. Po sigurisht pastaj edhe në Shqipëri mjafton të shikoni numrin e kanaleve televizive që janë shtuar në dekadën e fundit, ose të bëni një kalim në televizion dhe të kuptoni që shumica e kanaleve ofrojnë po të njëjtin produkt. Thjesht bëjnë garën se kush ta ofroj lajmin i pari ose kush të ofroj sensacionin i pari dhe gazetaria cilësore apo informimi cilësor nuk është shumë në shqetësimin e media sot, edhe televizioneve, edhe të gazetave.
Ndërkohë ju keni përkthyer një libër i cili gjithashtu e shtjellon në mënyrë akademike, madje autori i këtij libri Edward Bernays njihet edhe si babai i marrëdhënieve me publikun i PR-it dhe një studios, po themi, i veçantë edhe në marrëdhëniet e psikologjisë së turmave. Propaganda në vetvete është një element i cili ka ekzistuar në çdo shoqëri. Në çdo shoqëri ndoshta ka patur komunikim publik, ka patur marrëdhënie me publikun. Çfarë është e dobishme për propagandës dhe çfarë është e dëmshme prej propagandës? Po, në pamje të parë edhe termi propagandë me rënjë nga latinishtja kërkon të përçojë konceptin e parashtrimit edhe të çuarjes përpara të një ideje apo të një koncepti që do të ndash me të tjerët. Dhe siç e thatë dhe ju, çdo shoqëri gjithmonë ka pasur këtë fenomen, pra që të komunikosh në publik, të komunikosh me më shumë se 3 persona apo me një turm, sikur se thoni. Edward Bernays ka qenë i pari i cili e ka sistemizuar këtë në një teori akademike, pra një teori po e quajmë shkencore me kriteret e sotme. Ai konsiderohet si baba i propagandës sepse për herë të parë në një libër solli disa teknika të cilat shumica e ekspertëve të asaj kohe që merreshin me propagandë i njihnin, i praktikonin, ndoshta edhe në mënyrë të pavetdijshme ose në mënyrë jo shumë që nuk e zotronin shumë mirë, jo shumë të shkencëzuar apo të sistemizuar, por ishte e nevojshme që të kuptohej, dhe Edward Bernays e bën këtë shumë mirë, të kuptohej se si punonin propaganduesit, sepse publiku i gjerë ishte vetëm konsumator. Sot në shoqërinë e informimit, ku ti mund të marrësh informacion edhe për atë që ndodh prapas skenës, qytetarët mund të vetë edukohen. Pra, masa e publikut gjerë mund të vetë edukohet për sa i takon propagandës. Por, ende fenomeni mbetet domain apo sferë e ekspertëve edhe të atyre që hulumtojnë pak më tepër dhe bëhen ekspert komunikimit publik ose të propagandës. Po këto teknika nuk është se janë sekrete tashmë, vetëm se ndoshta shoqëria nuk ka dhe shumë interes të di këto hilet e komunikimit publik dhe ne ndoshta prandaj jemi sot për të ofruar modestisht disa këshilla, të cilat janë disa teknika që duhet të dim përpara se të dëgjojmë një ligjërim publik apo një deklaratë, një premtim publik, nëse mund të. Po, shumë e drejtë, në sot nuk janë më sekret, po në atë kohë ishin të panjohura publikisht siç janë sot. Ndoshta sot njerëzit pavarësisht se kanë informacionin në plumb të dorës, zgjedhin që të kalojnë radhën edhe të shkojnë te një informacion tjetër. Po që siç e thoni ju, është nevojshme që të mos jesh vetëm konsumator apo viktimë e propagandës, duhen pasur disa element parasysh kur dëgjon një komunikim publik. Sidomos në garën e sotme, ku nuk garon më vetëm politika për të propaganduar ide, garon shumë ashpër biznesi, për të marrë parat nga xhepi yt, përmes marketingut, pra propaganda në biznes, garojnë grupet shoqërore, garojnë agenda të ndryshme, dhe në këto kushte është mëkat, po themi, të mos jesh i informuar se çfarë teknikash përdorin këta njerëz për të marrë vëmendjen tënde dhe për të bindur për idenë që duan të çojnë përpara. Dhe siç e thatë ju në hyrje të emisionit, shpesh propaganda mbetet në nivelin e demagogjisë, sidomos sot pavarësisht se vishet me termin populizëm, por gjithmonë do jetë prezente dhe gjithmonë ne do ta konsumojmë si publik i gjerë. Edhe vetë propaganduesit
në një rol tjetër janë konsumator të propagandës. Pra nëse je një politikan i cili gjithë ditën propagandon, e ke shumë të vështirë të mos biesh viktimë e një produkti i cili po të shitet nëpërmjet propagandës së atij biznesi. Një propagandë më të madhe tashmë, sepse si duket edhe propagandës më nivele. Po. Ose lider botëror, president, kryeministra vendesh mund të bien prej propagandës një organizatë ndërkombëtare apo një agjendë ndërkombëtare apo një aleancë ndërkombëtare dhe se në fund mekanizmi me cilin funksionon njeriu në kuptimin psikologjik është i njëjti dhe sado që të stërvitesh ti prap do ke hapësira ku bie viktimë e propagandës. Mirë po e mira është njihen disa baza të komunikimit publik edhe nga publiku i gjerë që të paktën edhe propaganduesit ta kenë jetën më të vështirë kur duan të çojnë përpara një ide e cila jo domosdoshmërisht është në shërbim të publikut. Të infektuar nga propaganda të ndryshme publiku ndoshta nuk është i gatshëm që të shfletoj po themi një uri akademike mbi këtë fushë, po ndoshta pret disa këshilla të shkurtra në atë 2 minutën e gjysmë që ju that për të marr po themi ndoshta disa këshilla, çfarë do veçonit diçka më vendimtare? Po unë mund t'ju jap edhe shembuj. Ideja kryesore e propagandës është të përçoj një ide që ti tashmë nuk e ke. Pra, sinqerisht do ta kishe si publik flas, do propaganduesi do ishte okay me ty. Në momentin që nuk e ke një ide, propaganduesi përpiqet në radhë të parë të kuptojë se grupi shoqëror, audienca të cilës po i flet, cilat janë nevojat që i ka më të forta dhe cilat janë mjetet se si ai mund ta tërheqë vëmendjen nëpërmjet këtyre nevojave. Për ta ilustruar me një shembull, nëse sot kemi shumë në Shqipëri shumë çifte të reja, student apo njerëz punëtor të zakonshëm, të cilët nuk kanë një shtëpi, po jetojnë me qera, atëherë një bank është e garantuar që të arrijë vëmendjen tënde, sepse nis duke të thënë që ne ju mundsojmë që ju të bëheni me shtëpi. Dhe kur ti ke nevojë për të bërë me shtëpi, vëmendja jote është absolutisht. Pra nuk e neglizhon këtë propagandë. Nuk mundesh. Pra edhe sikur të mund ta neglizhosh për një moment, ajo do të të përndjeki, edhe po ta kesh parë vetëm një herë këtë publicitet apo këtë thirrje publike. Pra e para është që i bën thirrje vëmendjes nëpërmjet ngacmimit të nevojave që njerëzit kanë. E dyta është nëpërmjet emocioneve, pra nëpërmjet mënyrës si njerëzit shprehin instiktet e tyre emocionale, që do të thotë McDonald's, një ushqim që lëngëzon nga produktet shumë të mira që të shishme që duken vizivisht edhe nga ekrani që vetëm presin që ti ta marrësh në dorë, ta konsumosh, bëjnë që ti të jesh në një farë mënyre i dorëzuar përballë instiktit dhe emocionit edhe jo vetëm nevojës për uri, por emocionit që të konsumosh një ushqim, një ushqim edhe të dhe mendja njerëzore punon në mënyrë të tillë, kështu që studimi i mekanizmave se si funksionon mendja njerëzore e bën propagandistin shumë të zot në profesionin e tij. Dhe faktikisht për të kthyer vetëm një moment tek autori i librit, ai ka qenë nipi i psikanalistit Sigmund Freud. Dhe një farë mënyre trashëgoi gjithë zbulimet dhe teoritë e xhaxhait të tij, për t'i përkthyer ato në propagandë. Pra mënyra se si për Freudin funksionon njeriu me të vetëdijshmën, të pavetëdijshmën e kështu me radhë, për Edward Bernays hapi një panoramë për të kuptuar se si funksionon komunikimi publik kur perceptohet nga njerëzit. Dhe kjo është po themi këshilla e tretë që duke studiuar mënyrën se si funksionon psika njerëzore dhe psikologjia e njeriut, mund të kuptosh se cilat janë mekanizmat me cilat funksionon propaganda. Pra,
prap një vështrim prapa perdes. E katërta është ndoshta e mbështetur në prap në mënyrën si funksionon njeriu, por e mbështetur më shumë në një libër që është konglomerati studimeve të shumta nga autori Daniel Kahneman. Libri quhet Të menduarit shpejt dhe ngadalë. Dhe aty ndan dy vëmendjet e njeriu. E para është ajo që ne perceptojmë dhe në një kohë të shkurtër ndaj të cilës e reagojmë. E dyta është ajo që mbetet me ne gjithmonë, pavarësisht se ne nuk e dimë që ka mbetur me ne. Jemi në rrafshin e ideve. Pra ngjen në subkonsciencën dhe në pavedien e njeriu, edhe pse ai ndoshta nuk është ndërgjegjës për gjurmën që ka lënë informacioni apo momenti që ka. Edhe në katalogun e eksperiencave për jetimeve tona. Dhe ky libër i dytë shumë i rëndësishëm nga një nobelist është vazhdimsi, do e quaj unë, e librit të Edward Bernays. Dhe po të kuptosh si funksionon psikologjia njerëzore, ke kuptuar se çfarë mekanizmash përdorin propagandistët. Një element tjetër është mënyra se si fjalët latohen. Çdo të thotë kjo? Ti mund thuash do nxjerrim nga shtëpitë e tyre legjitime dhe të legalizuara 200 familje se do bëjmë një autostradë. Por mund thuash edhe që shteti ynë për nevoja strategjike ka vendosur që t'i dhuroj banorëve të kryeqytetit një unazë të re dhe një autostradë të re. Pra mund t'i thuash të dyja këto. E para është e vërtet më brutale, e dyta është e zbukuruar dhe lëmë më njanë edhe dramën e vërtet. Sigurisht asnjë politikan nuk do thoshte të parën, sepse pavarësisht se po thot njëjtën gjë, kostoja politike për shkak të tërheqjes vëmendjes të një publiku më të gjerë, edhe për shkak të një reagimi emocional dhe solidar që publiku i gjerë do kishte me këto familje që humbin shtëpinë, do t'i jepte kosto të madhe politike. Atëherë ai vendos ta përpunoj të njëjtin informacion në mënyrë të tillë që ti si publik të ndjesh që në fakt e vetmja gjë që po ndodh është që ti po merr një shërbim të mrekullueshëm në si banor i kryeqytetit dhe që jeta jote do bëhet edhe më e lehtë. Që do thotë që kur dëgjojmë një deklaratë publike të një politikani apo edhe të një institucioni, do ta vrasim pak mendjen si mund të thuaj ndryshe kjo, sepse ndoshta kjo është forma më e zbukuruar e fenomenit, mirë po fenomeni nuk është vetëm kaq. Është në kimi është ai fenomeni i dekantimit që në fund çfarë mbetet çfarë dekanton dhe ajo që dekanton është pikërisht propaganda, pra e përzier substanca duket një, duket homogjene, duket shumë interesante, po kur dekantojnë ato elementet, atëherë ti e kupton sa shumë propagandë ka në komunikimin publik. Dhe prandaj duhet një lloj hulumtimi, leximi, studimi për të nxjerr veç faktet nga interpretimi, faktet nga zbukurimi, faktet nga dezinformimi, faktet nga propaganda. Ndërkohë mesazhet që ne marrim, ato çka dëgjojmë, ato çka shohim, ju thatë se lënë gjurmë tek e pavëdishme, në mënyrë të pavullnetshme. Pra ato ngelen aty dhe magazinohen aty dhe në një mënyrë bëhen pjesë e jona. Që do të thotë, mos është ta duhet të mos e ekspozojmë veten ose ta kursejmë veten nga një fluks i madh propagandash, qoftë kjo në marketingun e mallrave që shiten, qoftë kjo në politikën që flitet. Pra mos është ta edhe vetes duhet, po themi, të japim më tepër, më pak hapësirë në konsumimin e kësaj, sepse ky fluks është i pashmangshëm. Pra a është ky mekanizëm që duhet përdorur? Pa tjetër që duhet përdorur, po unë personalisht dhe nga çfarë kam lexuar nuk shpresoj shumë tek suksesi, sepse kjo në thelb fare, kjo që thoni juve, është e njëjta gjë që ndodh me ne në kuptimin e një besimi fetar. Ti besimi fetar të jep të gjithë informacionin
pse duhet i rezistosh të undimeve? Sepse edhe kjo që ju thoni është ti rezistosh një tundimi, është instiktive, në qëfse kam betur brënda te e ti je i prirur në një mas nga 1% deri në 51% për ta marrë një vendim të caktuar. Pra propaganda ose po them mekanizmi ndoshta më i duhur për të përballuar propagandës është pajisje me të vërtetën. Absolutisht. Dhe kërkimin vazhdimësi i të vërtetës pavarësisht se sa e qartë duket ajo që po konsumon në pamjet e parë. Sepse edhe me një fjali me tre gjymtyrë, krye fjalë folje kundër rinor, prapë dhe aty mund të ketë propagandë. Kështu që por sot e keqja është që njerëzit nuk kanë aq shumë kohë që çdo fjali që dëgjojnë në komunikimin publik ta analizojnë. Dhe përveç se nuk kanë shumë kohë apo njohuri, siç e tham edhe pak më parë, e kanë të vështirë edhe që ta edukojnë veten, sepse do që ti ditë pas dite dhe vit pas viti të edukohesh me dyshimin, jo në kuptimin e një paranoje, që si ti shpëtoj tani kësaj që po dëgjoj, po në kuptimin e një analize të brendshme dhe reflektimin që sa përputhet kjo që ti po dëgjon me atë që ti beson, me vlerat me cilat beson, me faktet që ti njeh dhe aty ku ti nuk i njeh faktet mjaftueshëm të marrësh guximin edhe të kërkosh edhe më shumë fakte. Dhe kjo është sfidë e madhe për të gjithë. Është e njëjta sfidë siç e thash si me rezistimin e një tundimi përballë një ushqimi shumë të shijshëm në dukje apo një produkti që ti do ta blesh më patjetër. Ndërkohë propagandat e ndryshme, jo vetëm politike, por sa edhe të agendave të ndryshme, shpesh synojnë moshat e reja, madje që në fëmijëri, adoleshencën dhe më poshtë. Pse synon propaganda këtë target grup kryesisht? Po përgjigja e shkurtër është sepse mekanizmat psikologjik të një adoleshenti apo të një të riu janë më të dobta në kuptimin e penetrimit të një ideje, sesa një personi më të maturuar, më të rritur, edhe me moshën, edhe me eksperiencën në përjetimet. Kjo e thënë në përgjithësi, sepse sigurisht ka veçanti, ka përjashtime. Dhe në fakt sot, po ta shohim të rinjt, pavarësisht se duket sikur kanë shumë më tepër informacion sesa brezi i gjyshërve të tyre, në fakt, informacionin e përdorin më shumë për argëtim edhe për atë që quhet prokrastinim, pra për të kaluar kohën sa më lehtë tjetë mundur, se sa për një lloj reflektimi apo një lloj studimi, hulumtimi më të thelluar. Në qoftë se të rinjtë sot do kishin vullnetin, predispozitën për të hulumtuar, për të punuar më shumë me informacionin që marrin, nuk do shpike një TikTok i ri, një rrjet social i ri, por do shpike një platform ku idet mund të qoheshin për para, ku njerëzit mund të dialogojnë me njëri tjetërin për hirt ndërtimit një elementi që i përmirëson jetën dhe nuk do degradonin, po e quaj unë, në thjesht knaqin instiktesh. Dhe e keqja këtu pastaj është, po, këtu mund dalim edhe në tema të tjera, e keqja është që me refuzimin dhe me neglizhimin e informacionit edhe të rëndësisë e informacionit, individët kthehen në vashavash edhe në personat cilët humbin shumë nga liritë e tyre. Pra jo thjesht lirim politike në një diktatur apo në një distopi, po shumë nga liritë e tyre njerëzore, pra të menduarit me mente veta, për shumë, se në që se je vazhdimisht i propaganduar edhe viktime propagandës, ti pasaj e ketë vështirë të mendosh me mente tuaj, të marrësh vendimet që i analizon dhe përmes një procesi, reflektimi edhe përsiatje të brëndshme. Shumë kollaj ti mund të kthehesh një person që ka iluzionin se po vendos vetë për gjërat, po në fakt është tërsisht indikuar në mënyrë të vetëdijshme dhe të pavetëdijshme nga gjërat që konsumon, në kuptimin e komunikimit publik apo të agendave të ndryshme, siç e thatë ju. Pra sot ka shumë të rinj që nuk e din pse mbështesin agendën LGBT apo pra nuk e din në mënyrë të vetëdijshme se argumente mund të gjejnë. Apo ka shumë të rinj pse
të cilët besojnë për shkak që një klishe që perëndimi është më i mirë se lindja për të jetuar. Apo është kulturë më superiore, më superiore, prodhon më tepër autori. Apo ka të rinj, sidomos që dhe jo vetëm Shqipëri, që besojnë që është më mirë të bëhesh i famshëm edhe të gjesh rrugën e shkurtër drejt suksesit, paras edhe influencës, sesa duke punuar çdo ditë dhe duke u bërë një ekspert shumë i mirë në talentin që ke, apo duke u bërë një kontribues shumë i mirë në shoqëri përmes virtyteve që ke dhe aftësive që ke. Kështu që rruga e lehtë është gjithmonë më joshse sesa rruga e gjatë dhe vështirë e të punuarit e të kontribuarit. Ndërkohë, duke qenë se jemi tek agjendat e ndryshme që propagandohen, shpesh agjendat liberale propagandojnë një jetë ku njeriu zgjedh jetoj atë që ai dëshiron dhe jo atë që i është propaganduar ndër breza, që është tradita. Kush kurthi ose kush e keqja e kësaj në një mënyrë? Po, në vazhdim të asaj që po bisedonim, pra, është shumë më lehtë të zgjedhësh rrugën e lehtë që të serviret e dora, se sa të ngrihesh dhe të ecësh, të bësh kilometra, nuk kuptimin metaforik, për të shkuar tek ajo që në fakt dhe duhet shkoje. Pra, është më zgjedhë rrugën më të lehtë. Sepse ju thatë që krijohet shpesh iluzioni sikur ke bërë më shumë zgjedhje ose ke më shumë mundësi zgjedhje, po ndërkohë je, po themi, në kurthin e më shumë varësive në këtë rast. Pra, shpesh kjo është një kufi i padallueshëm dhe i pavrejshëm. Pra, ti futesh në një qendër tregtare ku aty ka brendet të jashtëzakonshme, ka reklama të jashtëzakonshme dhe ti mendon se je në një hapësirë ku mundësitë e zgjedhjes janë të jashtëzakonshme. Ndërkohë, duket sikur sapo kerë në kurthin e disa joshjeve dhe propagandave. Ku është kufiri i kësaj? Kjo pyetje që ju bëni shqetëson edhe filozofët, jo vetëm njerëzit e thjeshtë apo ekspertët e nivelit mesëm. Dhe unë, ndërkohë që ju flisnit, më erdhi në mendje një filozof hebre-francez, Alain Finkielkraut, i cili thot pikërisht për idenë e liberales dhe postmodernes, thot një njeriu postmodern e ka harruar se liria është diçka më shumë se sa mundësia për të ndryruar kanalin e televizorit, dhe kultura është diçka më shumë se sa konglomerati i kënaqjes së impulseve instinktive njerëzore. Pra, kjo është çështja e epokës. Sot postmodernia dhe ideologjia liberale është në kudo rreth nesh, është në kulmin e vet. Është në shkëlqimin e vet dhe sigurisht që është joshse për të gjithë, sepse klishet që liria ime mbaron ku fillon liria jote, duket sikur japi një koncept të barazisë, duket sikur japi një terren të madh të lirisë tënde, ose klishet se jemi të gjithë të ndryshëm por të gjithë të barabartë, që janë shenjues bosh, që nuk kanë një përmbajtje, por estetikisht janë shumë joshse dhe të bëjnë të mendosh që po, në të vërtetë kështu është, se të gjithë jemi të ndryshëm e të gjithë jemi të barabartë. Por të barabart për balë çfarë, të barabart të kush, dhe një barazi që supozohet të agzojmë thjeshtë sepse jemi qenie njerëzore, si çdo duhet ishte në mënyrë tradicionale, apo një barazi që supozohet se vetëm shtetit a jep, se është monopoli shtetit, liria jote për të qenë barabart. Për shumë, Shtetet Bashkuara të Amerikës ka një debat madhë midis kësaj, që a jam i lirë unë si individ sepse i kam liritë e mia të trashëguara, thjesht sepse jam qenie njerëzore dhe jam krijuar me këto liri me vete, apo unë jam i lirë për aq kohë sa më lejon shteti të jem i lirë. Ky është debati i madh edhe politik edhe ideologjik e filozofik në SBA që vazhdon që nga koha kur janë themeluar. Në Europë diçka më pak, sepse Margaret Thatcher për shumë thotë këtë për diferencën midis Amerikës dhe Europës, që pa çka se Europa është krijuar nga historia e saj, SBA-ja është krijuar nga filozofia. Edhe në Europë është më i ngadalt reflektimi mbi çfarë përjeton te njerëzit sesa në SBA. Pavarësisht se duket në pamje të parë që SBA-ja është shumë konsumeriste, në të vërtetë
Europa është edhe Europa është shumë e ngurtë, në të vërtetë kjo ngurtësi çon besoj edhe ne shqiptarët bëjmë pjesë të kjo. Kjo ngurtësi çon edhe tek ajo që ti zgjedh më lehtë gjërat që ke më afër, kuptimin metaforik, gjërat që të serviren më kollaj. Dhe sot sfida e propaganduesve, sidomos të agendave të ndryshme politike, kulturore për cilat po flasim, sfida e tyre është se si ta bëjnë më të afërt për ty një ide, më të pranueshme nga ty dhe të tërëthojnë me këtë ide. Në që se më lejoni, unë po sjedh një shembull nga libri. Edward Bernays thot këtë, në 1928, që ka një dallim thot midis propaganduesve të vjetër dhe propaganduesve të rinj. Ai i quante të rinj atëherë, para 100 vjetësh, imagjinoni sa avantgard mund të jenë sot propaganduesit. Ai thot diferenca është kjo, merrni një dyqan mishi te kasapi. Dikur kasapi nxirrte një poster te dera që thoshte mish shumë i mirë blije tani. Ndërkohë që sot propagandisti i ri, thot ai atëherë, që vlen dhe për sot një mas të madhe, është që nuk ta thot kur që këtu shitet mish që ti duhet ta blesh tani. Por ndërton të gjitha rrethanat rreth teje, rreth jetës tënde, që ti të mendosh se blerja e mishit është gjëja më urgjente që duhet bësh. Dhe jep shembuj të ndryshëm nga bota e modës, e fashionit, nga bota e arredimit të shtëpive, mobilerive. Jep shembuj të ndryshëm që për kohën ishin goxha avantgarda, apo nga bota e industrisë duhanit, se si ato e manipulojnë njeriun nëpërmjet rrethanave ku ai jeton. Pra nuk i shkojnë drejt për drejt. Dhe ti kur nuk e ke përballë, nuk të duket më armik, dhe nuk të duket se duhet kesh mekanizma psikologjik mbrojtëse, por ti i ke të ulura mekanizmat mbrojtëse, dhe e përjeton më kollaj iden, e konsumon më kollaj dhe në fund shkon bëhesh konsumator pa e ditur pse. Sa gjëra blejmë ne që në të vërtetë nuk i kemi të nevojshme. Thjesht duam t'i blem. Pra, kjo dëshirë ka lindur pikërisht nga krijimi i këtyre rrethanave. Kjo është propaganda e heshtur, propaganda po themi simbolike e cila na rrethon dhe na përçon mesazhe në mënyrë po themi të heshtur dhe mesazhe që ngjeren në ndërgjegjen dhe në pavedijen tonë. Bëjmë një shkputje shumë të shkurtër brendon dhe kthehemi pas pak ndër miq, shihemi pas pak pjesën e dytë. Rikthehemi në studio në këtë pjesë do të flasim pak për propagandën politike dhe për premtimet e politikanëve që jo vetëm gjatë elektorateve të ndryshme, fushatave elektorale, por se edhe gjatë daljeve të përditshme përçojnë një pak propagandë. Kuptuam para disa kohësh se kryetari i bashkisë kishte rreth 20 veta staf PR-i që e këshillonin për marrëdhënien e publikun, pra kishte një staf duke përfshirë kameraman, montazhier, gazetar, këshilltar. Pse i duhet një politikani një numër kaq i madh, po themi ndihmësash, për të bërë propagandë? Unë po e filloj duke thënë që për aq kohë sa politikani paguan nga paratë e veta gjithë këta njerëz që i shërbejnë për të propaganduar ndaj popullit, është e pranueshme deri diku, të paktën nga aspektin etik. Po kur i paguan me taksat e popullit për të propaganduar ndaj popullit, pastaj bie që ne po të paguajmë që të na gënjesh në rastin më të keq. Edhe për këtë kishte pastaj një propagandë tjetër që justifikonte për të mbushur mendim pse gjitha kjo është korrekte dhe ligjore dhe etike, madje edhe e nevojshme për ne si publik. Misioni i propagandës është të bëj të besosh që gjithmonë edhe në rastin kur ti mendon se e ka fajin politikani, ta kuptosh që në fakt e ke pasur ti fajin thell-thell. Është si tek 1984 e George Orwellit që në fund ti do bësh autokritike dhe do kuptosh që ti pas ke pasur faj thell-thell dhe jo politikani që ushtron pushtet mbi ty. Po është e nevojshme për çdo politikan sot. Në vijim të asaj që po flisnim, një politikan e ka të pamundur të mbijetojë në
terrenin politik edhe të jetë politikan, në qofse nuk ka vazhdimisht sa më shumë vëmendje të jetë mundur, jo vetëm të elektoratit të tij, por edhe të atyre që mund konsiderohen si votues të kundërshtarëve të tij. Sot një fushat politike, sigurisht në SBA, besoj që janë në avantgard të fushatave politike, po sot një fushat politike tërheq vëmendjen më të madhe të publikut, të audiencës, sepse të gjithë janë votues edhe fushatat politike janë krijuar në mënyrë tillë që në një farë mënyre çdo gjë tjetër e jetës së përditshme, të gjithë hallet e njerëzve individuale apo kolektive, të kalojnë në sfond për aq kohë, një muaj, dy muaj, dy javë është fushat elektorale. Dhe sot është e pamundur që një politikan të arritë këtë vëmendje në njerëzve nëse nuk ka të paktën 20 veta që i shërbejnë atij vetëm për mekanizmin e propagandës. Pra, kryesisht çdo dalje publike e politikanit nuk do ta marrim si spontane, si të rastit ose si, po themi, një dalje aty individuale, pra, në qasje ti momentale, por se të kuptojmë që ka një staf mbrapa. Pikërisht pse i duhet ky staf dhe pse e ka të pamundur që të komunikoj me publikun krejtësisht vetë, në bazë të bindjeve dhe përvojës e ti? Sigurisht, të kesh 20 veta në staf, je shumë avantgard edhe për nivelin, për standardet e Shqipërisë. Sepse ka shumë politikanë që, apo antar partije në partit politike në Shqipëri, që nuk kanë propagandist të tyrin personal, maksimumi mund të kenë një person që i menaxhon rrjetet sociale, po përgjithsisht dalje televizive, deklaratat publike, janë të centralizuara edhe i menaxhon vetë partia. Pra partia ka një zyrë shtypi e cila menaxhon gjithë daljet publike, të paktën një zyrë shtypi ose të paktën 20 persona. Nga anë tjetër, një politikan i cili 20 persona i ka vetëm për veten e tij, do të thotë që ka një projekt shumë agresiv në propagandë, në komunikimin publik, dhe e ka shumë afatgjatë. Sepse është kuptuar që shumë politikanë shqiptarë gjatë këtyre 30 viteve, jo se nuk kanë pasur substancë më shumë se tjerët apo më pak se tjerët, por kusht nuk ka pasur mjaftueshëm akses dhe infrastruktur për të propaganduar, ka ngelur në hije dhe me kalimin e kohës ka dalë dhe nga politika. Kështu që sot lufta më e madhe në politikën shqiptare bëhet se kush të marrë më shumë vëmendje mediatike. Në qoftë se sot një nga partitë kryesore shqiptare nuk është çdo ditë në televizion, atëherë ajo ka humbur pik goxha edhe në audiencën publike, po edhe në atë që mund konsiderohet si një reputacion i përgjithshëm. Sepse konsiderohet që nëse ti nuk del, do të thotë që nuk punon. Ju morën të rastin e kryetarit bashkisë, i cili për një kohë shumë të gjatë çdo ditë kishte një aksion, mbyllte pemë, inauguronte një shkollë dhe pastaj rezultoi që kishte ditë kur ne e shikonim e konsumonim në televizion, nga televizionet, po në të vërtetë ai ishte jashtë shtetit, nuk ishte as në Shqipëri. Kështu që prandaj duhen 20 veta ose më shumë një politikanit tjilë, dhe sigurisht që në një fushat politike dhe sidomos për ato politikan cilët edhe kur janë pushtet, edhe kur janë opozit, çdo ditë konsiderojnë fushat, duhen të tjilë njerës sepse duhen njerës për të menaxhuar rrjetet sociale. Por sot edhe rrjetet sociale kanë secili specifikat e veta, që do të thotë nëse do t'i ndash, mund të marrësh një person që merret vetëm me YouTube-in, një vetëm me Facebook-un, e kështu me radhë, me të gjitha, me Instagram-in, sepse kanë specifikat e veta dhe mënyra se si arrihet audiencë më e lartë në secilin prej këtyre rrjeteve sociale. Të duhet një person të paktën vetëm për të shkruar fjalime, të duhet një person të paktën një për të bërë hulumtim për atë që do të thuash, të duhet një person tjetër i cili hulumton vetëm për të gjetur sa më shumë të këqija tek kundërshtari yt, të duhet një person tjetër i cili të mbaj marrëdhëniet me mediat për t'i menaxhuar, sot do më nxjerrësh këtë deklaratë, jo mos më nxjerr këtë skandal, kështu me radhë. Dhe pra në këto kushte marrëdhënia nuk ngelet më e natyrshme dhe e drejtpërdrejtë midis publikut dhe politikanit, që do thotë që pashmangshmërisht masat janë të manipuluara dhe gati-gati kanë të pamundur të kuptojnë se ku qëndron
e drejta apo e vërteta, sepse kjo është tek të gjithë politikanët, në formë, pra në formë bën të pamundur gjetjen e të vërtetës dhe ndoshta edhe për të shkak vazhdimisht zhgënjemi, pra zgjedhim, rizgjedhim, ndryshojmë dhe prapë ngelim në jetat kushte. Zgjidhja e parë është të mundësisht, kur nuk mund ta heqësh televizorin nga shtëpia, dhe të paktën mos ndjekësh lajmet. Ne kemi kaq shumë kanale që kanë lajme 24 orë, po të paktën 12 orë në ditë janë lajme që janë të zorshme për të prodhuar nga produksioni i televizionit, por është e pamundur sepse ndryshe ti humbet audiencën. Dhe për një konsumator të lajmeve të përditshme, personalisht unë nuk mund ta kuptoj se si mund të japësh vetes këtë lloj helmi çdo ditë për 12 orë në ditë. Shumica nuk e bëjnë sepse janë në punë ose janë në aktivitete të tjera të përditshme, por prap edhe një edicion lajmesh në Shqipëri që fillon pothuajse gjithmonë me politikën apo kronikën e zezë, është shumë helmues psikologjikisht. Ti nuk mund të jetosh në një shoqëri nga e cila përjeton vetëm aspekte negative, nga e cila përjeton amplifikimin kaq të madh të problemeve shumë të vogla politike, nga e cila një shoqëri e cila prodhon, siç e thamë dhe në fillim, kaq shumë lajme, qoftë edhe për gjëra banale në dukje, apo për gjëra që janë shumë larg jetës tënde të përditshme, apo shumë larg karakterit të personalitetit tënd. Dhe shumë njerëz kanë vendosur ta fikin televizorin në thonjza kur vjen puna tek lajmet. Sigurisht nuk i shpëtojnë lajmeve pastaj në pëllëmbën e dorës, se kanë smartphone-in me vete, por prap sa më pak të konsumosh lajme të përditshme, aq më i qetë je edhe në kuptimin psikologjik, por edhe si mbrojtje ndaj propagandës. Pra për aq kohë sa nuk mund ta konsumosh, por ta filtrosh helmin, të paktën mos prano ta konsumosh fare. Kjo është një zgjidhje. Pastaj tjetra është që në qoftë se jeta jote e përditshme nuk rrotullohet rreth gjërave me kuptim, siç mund të jenë besimi, familja, komuniteti, miqt, po pse jo edhe hobi të sinqerta që njeriu ka, edhe çdo njeri prej nesh ka. Leximi, qoftë për argëtim, qoftë edhe për akumulim dije, në qoftë se ti nuk rrethon veten me këto gjëra, atëherë sigurisht që do kesh në thonjza një jetë mediokre, ku je vetëm konsumator i asaj që të vjen dhe përballet me ty, jo se ti po shkon dhe po përballesh me të. Pra, përvojat e tua në këtë jetë, në 60 vjet, në 20 vjet, në 100 vjet, sa të ka dhënë Zoti kismet jetosh, do jenë përvoja që nuk i ke zgjedhur, po përvoja që të kanë gjetur rrugës, të kanë marrë përpara, të kanë helmuar dhe kanë vazhduar tek individi tjetër. Sot është shumë e nevojshme që ta marrësh në dorë këtë situatë, të paktën për veten tënde, pastaj për familjen, pastaj për miqt, komunitetin e kështu me radhë. Dhe të mbrohesh sa më shumë nga dezinformimi, nga propagandimi, nga mbushja me banalitete në jetën e përditshme, nga mbushja me spektakle, të cilat nuk t'japin, nuk të shtojnë asnjë gjë të mirë në jetën tënde, përveçse të marrin kohën dhe ti mendon se po argëtohesh, që është pseudo argëtim, po është e vështirë që njeriu duke qenë brenda fluskës të kuptoj që është brenda fluskës. Pastaj u mbasin po themi dhe ato mekanizmat për kuptuar pastaj se a jemi të lumtur apo jo, a jemi të vërtet apo jo, dhe pastaj thjesht kthehemi në konsumator pasiv. Shpresoj që ky të ketë qenë mesazhi më i mirë që mund të kemi dhënë. E të shpresojmë. Unë të falenderoj për kohën dhe argumentet që na sjellët. Faleminderit shumë juve. Nërmi që folëm për propagandën dhe ashtu si që Brentoni tha në fund, pra nëse nuk rrethojmë rreth vetes aktivitet me gjërat që janë të shëndetshme dhe dobishme, pashmangshmërisht do kthehemi në konsumator të propagandës publike dhe do të mbasim pasaj dhe sensin e lumturisë apo dhe të vërtetës. Unë ju falenderoj për kohën që ndatë me ne, për vëmendjen që na kushtuat, ju uroj të kaloni sa mirë, do të jemi sërish së bashku. Kalofshi sa mirë.